opozitës Sali Berisha ka në këto çaste një konferencë me gazetarë, do ta ndjekim së bashku drejtpërsëdrejti. Në një akt skandaloz të paprecedent, Edi Rama vendos që problemet midis dy partnerëve privatë në aeroportin e Vlorës të zgjidhen jo si në gjithë botën me rrugën gjyqësore apo arbitrazhet, midis tyre pa patur asnjë implikacion për shtetin dhe takspaguesit, vendos të bëhet palë të prishë kontratën me Pacollin. Prishja e kontratës me Pacollin nxjerr Edi Ramën dhe lubinë e tij lakuriq para shqiptarëve se ato janë aksionerë. Se Edi Rama dhe lubia Edi Rama dhe lubia të cilët ndërhynë në sherrin, në grinjen, në diskordancat midis dy partnerëve privatë, dëshmojnë se partneri privat i tretë i vërtetë janë ata të dy. Dhe mbi këtë bazë merr përsipër aktin e pashembullt të prishjes së kontratës me koncesionarin. Në një kohë kur koncesionari është i gatshëm ta përfundojë aeroportin në kohën e duhur dhe ta vërë në funksion. Me këtë akt, Edi Rama vetëm se zbulon veten e tij. Se ato aksione 40 e sa përqind të turkut, të kompanisë turke, ato janë për Ballukun, për Ramën dhe Ballukun. Sepse nuk mund të ketë një verbëri, nuk mund të ketë një akt kurrë që qeveria të futet në zjarr dhe të marrë tani përsipër gjoba që mund të shkojnë edhe 500 milion euro. Nuk ka çmenduri më të madhe, por kjo bëhet sepse Edi Rama dhe Lubia janë aksionerët e vërtetë të aksioneve të kompanisë turke dhe ata kanë përcaktuar për veten e tyre 130 milion euro bileta të munguara. Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur ta dinë shqiptarët? Nuk kam asnjë lloj sentimenti apo dëshire të ndërhyj midis partnerëve. Gjithnjë ato janë probleme që zgjidhen me gjyq, me gjykata dhe me e, arbitrazhe. Por çfarë ka ndodhur? Edi dikush i thotë Edi Ramës që aksionet turke nuk janë tuajat. Dhe ky dikush nuk mund të jetë kush tjetër përveç se atij që ka 92% të aksioneve. Ndaj dhe këtij që de facto është në sherr me pretenduesin tjetër, jo me qeverinë. Ky s'ka asnjë lidhje me qeverinë. Pretendimin për.